Doni përshëndetje edhe njëherë. Përshëndetje edhe për juve. Kërkojmë ndjes për probleme teknike që i pak më herët. Ndoshta për shkak të muzikës së lartë që është mbretëruar në atë pjesën më lartë, nuk u dëgjoj që ndoshta kur gjova, edhe pse patëm disa mendime të shtetarëve që kanë kohë të mira. A është vendi më i qetash? Po shpresojmë që tani i dëgjojmë sepse jemi më lart muzikës. Dhe shpresojmë që na flas. Po pa tjetër. Përshëndetje, jemi live prej të shtatit. Pse? Apo ka lënë mirë, çu shpo ka lënë? Po shumë mirë. Çto do lëmë përshtim? Çu ke kalu verë? Çu është çu shkon vera për ty? Vallai do shumë mirë, shumë mirë për veti. Para një dy javë që është më marrë dha pikëshimin shumë mirë. Okej, do të jeton jashtë. Jo, jam marrë pikëshimin për se këto veprat. Okej. A ke pas familjar që kanë ardhur prej mërgimit, që keni kalu me ta, që ka që e mira? Ma majdoj, jo, familjar nuk kom në Evropë, se kem do biznisë të unë këtë në Prishtinë, dhe jo nuk kom familjar. Do të t'ju jeni një prej aty në familjeve që nuk dani me lëshu Kosovën? Jo. Jo më kohë në Evropë, kështu vizë turistike, kështu sa në thotë. E që shke kalu në Evropë, a më tregën? Që shu kohë në eksperienca? Mirë, po dallimi me Kosovë dhe Evropë shumë i madhë, dhe nëse këto pak ma qështojmë na salamadi sisteme, dhe në atje pak ma strekt, i kisanet ma me orarë, ma me vëdhen. E ty s'ka pëlqy atje që u konë pak ma strekt, ta? Jo, m'ka pëlqy, a vëdhen, po qështë më thonë qështë jena mësuna me jetën Kosovë, do që ka jena mësuna me jetu këto e kem pak problem atje. E qa kesh atje ndryshe që se kena na këto, apo më tregojnë? Su në cimë kona asë njerë personalisht në Evropë? Atje ndryshe, mas pare kem klima. Klima është ndryshe atje, okay. Aden. Dalim e këto. Plus është pasërtia shumë nivel, rrugë, ambient është shumë. Aden dalim e këto është shumë i marë. Okej. Okay. Po çka kishim ju thënë trive të Kosovës, të cilët po dëshirojnë edhe po pretendojnë medalj në Evropë. Do të mirë çfarë është kjo kohë, vetëm le dalin, le të shijojnë, le të provojnë pse jo. Dikush e gjon veten, dikush jo. Kjo është shumë e thjeshtë. Edhe kontinenti evropian nuk është që më thon, smuin më kthy kurrë diçka, a vetëm. Muin më për shkak të dyur me aeroplan vjen edhe në Kosovën, shkon në Perth, a vetëm. Mirë çfarë është kjo kohë. Për gjithë, ka për do për shkak Kosova shumë e mirë, për do shumë të mirë. Se po menan? Po menaj se nështë ta s'kan rejthin, se kan rejthin, që më thonë se kan rejthin me nëjë farë biznis, a di që mi ajep kroën, a vëdim. E kanë s'muin me gjithë vetën Kosovë, më dalë në Evropë, shama me profesionit që i kanë muin me gjithë vetën. Si pas të e, apo mendojnë që ndështëta dhe mungesa e vendeve të punës për shkakton një largim ka shtë madhë të trinjëve drejtë Evropës? Për vend punës, që ta është vendat punës ka, vëdim, po problemi është që janë do siguracione atje, janë do mundësi që për shamëll, adin do kredia për shamëll që me ke për kere, do siguracione për shamëll për familje, sigurime shëndetësore, kësisane. Po ma merë menja që dhe për që ta, shumica dhe rëmusa për që ta, po edhe për vendet punës, se ki opcione për vendet punës ki shumë e zgjellë, dim. Po shama s'pelqeni punës e bosh, bajat mu shme në ruë e zgjellë një punë tjetër. Edhe ki profesione për shama atje, sa mu e kumpane, ki për shama mu shme në ruë profesionin. Me allë zbindu nga me kësi sene, shkon në shkolla e në rënë profesionin, s'pelqeni okay. Profesionin e në rënë profesionin. Falemderit shumë, kalosh sa ma mirë, një natë të këndshme. Ku me gjithë kësi tri që dëshiroj me nejë në Kosovë? Fatë mirë se është ka do një disa për tyre. Ka disa dhe shpesoj që të ketë më shumë. Edhe i, ma është edhe une, jam edhe ti e. Une dhe qaj. Që punojmë, japim kontribut. Po. Ajtë sa mundemi. Edhe dojmë Kosovën. Edhe dojmë Kosovën pa tjetër. Edhe këta që janë jashtë e duan po, dhe këta që po, duan të arvone po. Duan. Po, për arsye të ndryshme individuale, po. Personale. Gjithë kur zëll, tjetoj, ku do. Dhe ku mundësit janë më të mira, ku ata mendojnë që janë më të mira. Pa tjetër. Përshëndetje. Janë do vajza këtu që pëmë thrasen për me bëjë intervjistë, si e? Përshëndetje, mirë. A pëmë tregojnë... Jo që një mirë? Mirë, falim deri që atë qëtu, përpunojmë ka pak. Mirë shumë. A pëmë tregojnë që shka qenë vira për ty si vjetë? Vira u kanë shumë e mirë, këmë nejtë ma gatë si gjithë, këmë nejtë 3 mujë në Kosovë. A po a? Jam knatë shumë, po. E pëse 3 mujë? Pëse e këmë kry shkodën, e tani këmë posë ku. Urime. Falemderit. Urime. Falemderit. Inshallah, suksese të sa ma shumë. Shumë falemderit, edhe juve gjithashtu suksese. A po më tregojnë për këto 3 mujë sa ke nejtë në Kosovë, qka të ka pëlqy mas shumë te? Me po familjen, me ka luku me familjen, qështë atmosfera në Kosovë është e veçantë. E qka nuk t'ka pëlqy, se ka diçka që t'ka pëlqy, se për 3 mujë dhe, ke përvesej që ke pas diçka që t'ka pëlqy.
ti, s'po du me thonë se mas nëjse kam e shku e s'po du me thonë kur gjo ju. Ja, miru ko, për në me shumë e knatë që t'jam, me e knatë shkur që jam kohën për qëta s'mu ju thonë kur gjo keq. Edhe, sa dita që kemi shku? Mas nesër, okay. Po gjatë këtyre 3 muajve apo ndregojnë ai ke vizitu këtë qytet, ta ka pas në simpati, në një diçka? Jo, s'ka pas simpati. Okay, pse? Zdi. Okay. Po a ki qef me marë një burë shqiptar apo? Po në marë shqiptar. Okay. Po. Vetë shqiptarë, që mërë tjetër? Po, dhe, përse shqiptare jam. Okej, okay, po ka zakonisht prej aty në që ndështaj në shqiptare, po edhe dëshirojnë me marë ndo një shtetas të huaj? Po të shqusti, gjithë kështë që ishtë dënë vetë, unë për vete e di që e marë shqiptarë. Po, se është normali, po mënaj është ka plus shtetaset Kosovës, se të shqiptare që marë në shtetas të huaj? Po dhe është normal. E ty, tre mujtë det, nuk pati asni. Një djallë që ta mushi mendjena? E, jo. Po, ha? Po, qka të është? Pse po më vejtë ti? A i kënë jëftu në e kanë? Okej, ndështë ta e shojnë këtë intervjiste dhe mas ne fillojnë edhe me u lajmru. Sti. Na, të pojnë pak për vetën, që është jetë atje, qëfar shkolle ke kry, qka punani? Ake, okay, kom kry gjimnazën, e tashtë kam janë një super inxinjere e ndërtimit me studiu. Okay. E jetë ake është e mirë, kështë sa i përket punë dhe studime, ama normal për me jetu tanë e dinë në Kosovë, mas mirë të është. Pra ti pretendan që me ungrit akademikisht kogjanajtë dhe me ukti me punë në Kosovë? Po, normal, mas mirë të jeshtë kanë me jetu gjithë në Kosovë këtë, më këthi. Okay. Në ndaj që tanë kanë qefë këtë me orë me jetu, që ishë janë mundësi tani kërtë së bjoj këqyri. Qka e bënë Kosovën ma veçante të se shtetet e tjera? Që mos pari veni jem, që atmosfera, kafet, kafet. Okej, okay. Falem derit shumë, kalushit sa ma mirë. Juve, kalushit mirë. Po, rëgjë që e kështë ju kitë këtë përshem, 3 mujtë dhe që e ke pasë. Kalushit mirë. Falem derit shumë, ishte kënë si, që falem derit. Edhe njeri, e cila dëshiran të shkollohet jashtë, po me ardhë me kontribu në Kosovë. Ka plot aty lojale që kanë studiuar jashtë vendit. Do të shkoj atë mbrejt, si vjatë kanë mbrejt që është numër i shtuar prej njerëzve që kanë qafë me punuar ja dhe mami vetë në Kosovë. Po e vërtet. Doni jashtë freskët. Po na intereson shumë, është mot i mirë. Jo, valla, nxat është. Po, se në për Insta story pas që dy në për zda vende kështë ashtë. Se janë e, si për galjone. Po, karapa. Qështë keni kalu kitë këtë verë, apo më tregan? Qështë ka qenë atmosfera në Prishtinë kitë këtë verë? Atmosfera në Prishtinë ka qenë relativisht e mirë, sidomos kjo organizimi i komunës me fakte dhe argumente që e dëshmojnë situatën, sepse krejtë kjo qender është organizuar për diasporën, është diçka e mirë sepse i rifreskon diasporën edhe ju jap motiv që shpesh me kanë pranishëm Kosovë në Prishtinën e dashur. Prandaj kjo është një diçka e mirë, sidomos tash deri te katedralja kur çdo mbrëmje deri në 12 natë është një organizim fantastik. Prandaj po them kjo është e mirë, por nuk janë krejt mira. Çka ka të keq, çka s'po të pëlqen? Është ka papastërti totale. Okej. Okay. Edhe kjo është e dhimbshme, kjo është me të vërtetë më dëshpëru, sepse unë e di edhe vetë, se edhe vetë jetoj në diasporë. Okay. E di edhe çka flasin edhe çfarë dallimi është prej atij. Këshire edhe që aty, vetë e sheni që edhe që i qëndrojnë ato korpat për mbëdjeturina, ato e në starë mushur edhe binë poshtë dhe kush tash nesër në ashtë i shalla, po duhet shpesh me i kontrolua dhe shpesh me pasë punëtore që e mojnë pasë këti nivel. Unë e kur vi edhe me aeroplan prej diasporës jetë në Gjermani, unë e hale pateru mirë aeroplanë kur prej dritarës e shoh që varë është krejt një dalim tjetër. Pra ndaj pëthem me pas atë nivel të zgjuarësis edhe me u munua me mojtë edhe pasërtin, kishë me qenë shumë mirë, se unë i pata du mësavirë prej Gjermënisë në vizitu në këtu. U mahënitin me këtë ambient këtu. E tregua, po, kër e këshëshin që to pjesë tjera ku ka edhe mbeturina, besa që vi kefështirë mu. E thëshin qërë krejtë këtu, po, diçka këtu, diçka... E tjera jep shë aspegime që shtu që nashtë i të lovija, se ku tjeke të lovija. Po, jo, nuk është të unë jetoj me
7 muaj, 9 muaj, këto atje një 2-3 muaj, ashtu se tash i kam edhe vjet e pensionit, e krej kështu. Po po them, i shkon mirë, me i dhon rëndësi edhe kësaj çështje që më bë krejt mirë. Se çore, gjithkohon tim veturinë, gjithkohon çore unë po viçi tash se eci shumë si këtu si në Gjermani. Besoni që ne për malet Gjermanisë nuk gjej. Ne diçka thon, pse s'po gjej në Leck, në të me të pijeve të ndryshme. Këtu plët kanaqe këso farë meturat, Coca-Cola, Fanta, vetjera, në për rrugë, plët është për muhabit. Po besoj që organet kompetente kanë me pakët intervjiste dhe kanë me reagu. Inshallah e shohin edhe kisha me qeni lumë tërë me pa. Po besoj që kanë me pa. Se du të mire në Prishtinë, se jetoj që tu në qendër e kom banesin, edhe kom qef mu lefdu për gjithka Kosova, si dhe mësë Prishtina. Natën e mire, gjithë mire. Falem derit shumë, ishte knaci. Shumë falem derit. Okej. Edhe një mërgjimtar? Po. Unë e kom menu që kanë shku, po këta qenë kanë... Jo, janë edhe disa. Po, ende. Këtu në Kosovë. Varësisht pushimeve që shikani. Zotria të gajtë që po i pengon shumë pa pastërtia, akështë që të lojnat pastër pak Prishtinën, të tirin agati pak Prishtinës, mësë si hupim diasporën e ndërshta ata vizitorë që na i bin me pa Kosovën. Doni, mundesh me lalon pak me pamjet Prishtinës, deri sa ne të falendrojmë ty, që patëm mundësi me dëgju dhe disa mendimet e shtetarme. Jo, valla, po du hala dhe pak me bo mua betë. Valla, do në dhe na këshim bo hala mua betë. Por që... Që e ima s'ka fol heq, po du me bo mua betë me imen. Hajde. Aja puna kështu, a pirëm donin me pi kafe? Edhe folim. Në qenë se koha të televizive neve, puna në kufizat. Po pim kafe mbas emisioni. Doni, moti që nga i mirë që shte? Shpendin se kena po moti. Edhe të bënim a pytje folje dhe me imen, se për mu është dashme të marrë mali, jo për imen. Pak të dy javë, unë e doni e kena ndryshë raport shumë të mirë. A, e keni forcu raportin shumë. Po. Okej, ta shja u prishi une. Doni, falim derit shumë, lëna pak me po me Prishtinës deri sa. Ndryshë e ima po duke shumë bukur. Falim derit, doni, edhe të po duke shumë shumë mirë. Okej, ku e po dhe dënimen? Në fata. A, në fata, e ki pa një instastory. Je shumë i kujdesshëm, don mos më kipa hala ma bukur se ema po doka. Pa tje, po ta, po nuk e qit Insta story, për shkata nuk kom pa. Po që ta me... E pëse ke të thonë pa tjetër? Qa ke diçka pa tjetër, që e? E konfirmoj. Po nuk thash pa tjetër, thash se ema duket. Më bukur se tjetër. Don, falim deri shumë. Shumë falim deri. A tash mës nisem me hi... Faleminderit shpend, faleminderit shumë Meire me. Faleminderit shumë Lirëdan. Shemi na paspake dhe vazhdojna debatin, po besoj në kafe. Po, okay. Faleminderit shumë Don. Faleminderit. Ishte Doni këtu në lidhje direkte ku patëm mundësi edhe me pa dhe atmosferën në Prishtinë, në këto orë të vona, pavarësisht këtij aktiviteti, vera ka qenë shumë e mirë gjatë këtij viti. Si Tomas për shkëndër. Për ata që kanë mitë mëshimu, o me të e pëtëncu, po s'padër. Okej, kaq kishim për sonte, në falendrojmë shumë që ishit e neve, gjitha tash me dini që e gjeni kanalin zyrtarë të 7 në YouTube, pa ashtu dhe të 7 plus në Facebook, për mas harani edhe reverfik të 7 në Instagram. Pa tjetër që po, pa ashtu mos të haroj, ta falendroj edhe Koton, i cilë është për kujdesur për mua sonte, edhe butikun keq. Që për kujdesur për mua. Bashkë të takomi nesër në brama, në një tjetër emisioni Raver. Tung, natën e mirë.